Përshëndetje për krejt juve, gangstera, mirë se erdhët në këtë video jam ju edhe kjo është video ime e radhës në YouTube, ku për momentin jena duke ardhur me një video shumë ndryshe nga të tjerët, për shkak se sonte, dhe me thonë, është zemra mal. Pse është zemra mal? Për shkak se shumë kohës fund keni pjetë: "O Mio, ku e ki pllakën? O Mio, a i ke bo 100.000 soba, ku e ki atë pllakatën e vogël? O Mio, ku e ki? O Mio, pse po na rren? O Mio, pse pike fake? O Mio, pse pike kështu, pse pike ashtu?" Më në fund erdh momenti i fundit jem që po du m'ju thonë krejtve juve nga zemra faleminderit secilit për jush që më kam mbështetur në këtë rrugëtim. Për çdo like, comment, subscribe e çfarë do që keni bërë, dhe me thonë, për mua, që keni kaluar duke parë videot e mia, më ka sjell deri në këtë moment, dhe me thonë, ku jam unë. Po du më ju thonë krejtve juve që mos i hupni ato shpresat, të ëndrrat e juaja që i keni, mos i leni mbas dore, po duheni me shku edhe deri në fund, deri sa i lumi Allah ta realizoj atë ëndrrën, për shkak se me punë, me përkushtim, gjithçka arritet në këtë jetë, o vlla. Kështu që dua që ju them diçka të gjithëve që interesi, dhe me thonë, jem nuk është vetëm për me marrë shëket edhe me e lon YouTube-ën. Unë, dhe me thonë, atë ëndrrën tim që ka i kom pati kom realizu, elhamdulillah, ja ku është. Kështu që po djem, faleminderit shumë për krejt juve për 100.000 subscribers edhe diçka. Dhe me thonë, për sonde, dhe me thonë, kom dash me ju dhuru juve diçka si shpërblim. Ama asnjëri për juve nuk e ka gjetë. Qysh ka mundësi, brut? Disa më thojke vilën, disa më thojshin BMW, disa më thojshin Rolls Royce, disa po më thojshin çelësat e kerrit, disa po thojshin në martu, fe ju, o djem, unë kur martona nuk e shes video në YouTube të shohin krejt mileti, për shembull, valla, s'jam prej atine, kështu që po du më ju thënë krejtve juve që fitusja e Big Brother VIP, jo Big Brother VIP, po fitusja e fotos që e kam postu, dhe me thonë, nëse nuk e dini, dhe me thonë, i kam postu një video, një foto në fakt, që këtë foton ku e shifni që këtu lartë, dhe me thonë, e keni, e kam shkruajt me pikë të shkurtra kështu: kush e gjen se çka fshihet këtu, ka me i dhuru një garama në Steal a Brainrot. A është i vogël, a është i madhe, këtë ju lë juve ta gjeni. Si be asnjëri për juve nuk i ka gjetë veprot. Ama gjithë se njëri prej juve është ai gango që i ka gjetë. Dhe vajza në fjalë është podium. Kjo vajza këto. Pse? Për shkak se të gjithë keni komentuar diçka ndryshe, kurse video u kon, do me thonë, mendimi u kon krejt ndryshe. Kështu që urime ti vajzës, kjo shkon për ti. Unë alo nuk i kom hap për shkak se kom dasht me hap këtë në video. Normal, unë e tash dojna me e bo, dhe me thonë, që këtë që këshu edhe veç po du m'ju kallxu që këshu, bro. Okej. Dhe me thonë, ma në fund jena këtu ku jena edhe play buttoni YouTube-ës është e këtu, bro. Normal, në dorën ku i kom është, dhe me thonë, adresa jeme, s'po du me kallxu. Kështu që kjo është e, bro, e play buttoni, u çudita se shumë e vogël u dukte, po okej, shkojna edhe e hapim bashk, okej. Okej, jena duke u mundu që me hapu, djem, ama nuk e di se qa leshin e qanë bon, bruta, okej. Shkojna, brut, edhe e hapim që këtë, shkojmë edhe e hapim edhe që këtë, bro, okej, që kështu kona kjo, mos më pajke be vlla, fajnë në unë. Alo? Alo? Që kështu po do këtë gjë, që kështu është edhe shkojna, bro. Oh my God, bro! Oh my God! Congratulations on your subscribe milestone. We are honored to take part in a regoni. Të shoh është mirë, o vlla, se kaja, nonën, është mirë, është mirë. Okej. Mirë, po. Okej. Podium. Mio for passing 100.000 subscribers YouTube. Që kjo është për YouTube-ës, okej? Edhe këto është një mesazh për YouTube-ës. Share the recognition by allowing your team to purchase a personalized creator award. I don't know what this saying, but okay, bro. Okay, shkojna me hapjen e play butonit, bro. Okay, nashta nuk duket mirë o djem, a mos kam që leshin me i bon. Okay, pak a shumë u doka kështu, bro. Wow, sa i fort u doka. Gjithsesi këtë e mbaj si pafqirë këtu në, si pasqyrë do me thonë, edhe mujna me shku kështu. Hajde ta bëjna një foto gjë. Okej, do me thonë shumica e juve jeni të qekjo djo. Okej, jeni të qekjo, bro. Edhe një herës. Mio. Okej, jo mune, bro. Faleminderit shumë krejt juve djem që më keni bo për me arrit këtë ku jom. Respekt dhe Zoti ju dhashtë mira. Faleminderit shumë YouTube-ës, faleminderit, thank you YouTube for everything. Faleminderit shumë krejt juve për çdo gjë, respekt të Zoti ju dhashtë mira dhe kjo është video për sonte. Edhe mos harroni diçka, never give up bro, okay? Për çfarë do lloj ëndre që keni, mos jepni dorëheqje, mos e leni ato ëndër pa e realizu, për shkak se ka me ta bo i madhi Allah që ka me të plotësu ëndra. Dhe si për fund, nëse youtuberët e tjerë do të reagojnë të kjo video këtu, i përshëndes edhe ata, edhe po du më thonë krejtve që janë më të mirët, respektet për secilin, dash të vegjël, dash të mëdhej, do me thonë me vjetë që janë në YouTube, unë krejt i shikoj, për krejt kom respekt edhe veç shumë paqe, dëshiroj për krejt youtuberët shqiptar, njëni me tjetrin me pat, edhe një sekret nga unë. Mujna me kon youtuberi i parë shqiptar që i kom arrit 100.000 suba pa editim. Normal që këtë video kom e editu për me dal pak më interesant, për shkak se mujna mu kon edhe në këtë pjesë i pari prej youtuberave që kom brit këtu ku jam pa editim të videove, okej? Kjo është sekreti jem i djem, që ju nuk besoj kur që e keni vrejt, edhe kur nuk besoj se do ta vreni djem. Kjo është ide jemja, okej, kështu që po djem. Faleminderit shumë krejt juve për suportin, faleminderit shumë edhe një herës për secilin prej juve 100 milion herë. Faleminderit, faleminderit, faleminderit për 100.000 subscribers. Zoti ju dhashtë mira edhe kalofshi sa ma bukur. Bye bye.